Fundjava që lan pas ka qenë pozitive për një pjesë të mirë të lojtarëve shqiptarë që luajnë në Europë. Kështu Edmond Kaplani dhe Odisej Roshi ishin protagonist pozitiv të fitores 3-1 të skuadrës së tyre FSV Frankfurt, e cila mundi herën në Berlinin në një nga sfidat e Bundesliga 2. Të dy futbollistët shqiptarë kanë luajtur titullar në këtë takim, duke u zëvendësuar më pas në arkun e pjesës së dytë. Por duhet thënë që ai që ka shkëlqyer më shumë nga dy lojtarët shqiptarë në këto 90 minutash ishte sulmuesi dursak Edmond Kaplani, i cili në momentin që ndeshja ishte 0-1 në favor të skuadrës berlineze, fitoi një 11 metrash që më pas u kthye në gol nga shoku i tij skuadrës Shliçka në minutën e 51, çka solli edhe barazimin momental të ndeshjes në 1-1. Jo vetëm kaq, por në minutën e 63, 30-vjeçari Kaplani dha një asist për Leki, i cili kaloi në avantazh skuadrën e FSV Frankfurt. Ekip që në minutën e 90 do të realizonte edhe golin e tretë të fundit të ndeshjes. Ndërkohë në Ukrainë, Ahmed Janusi ka shënuar golin vetëm të skuadrës së tij Vorskla Poltava në humbjen e thellë që ky ekip posoi në transfer kundër ekipit të njohur Ukrainas Shakhtar Donetsk 4-1. Në sfidën e radhës të këtij kampionati, dysha lojtarëve kosovarë që luajnë tek Vorskla, Dalku dhe Janusi, luajtën titullar, teksa Janusi përveç golit u ndëshkuar edhe me karton të verdh. Ahmed Janusi, i cili nuk është ftuar në përfaqësuesen kugjezi për miqësorën me Moldavinë, e shënoi golin e tij në minutën e 38, kur sfida ishte në shifra 2-0 për Shakhtar Donetsk. Një tjetër futbollist shqiptar, Bekim Bala, i cili ka pak kohë që është transferuar në Çeki tek Sparta e Pragës, ka realizuar golin e tij të parë me fanelen e këtij ekipi në një ndeshje zyrtare. Sparta e Pragës fitoi 1-4 në transfer kundër Slovacko, dhe Bekim Bala shënoi me kokë në minutën e 12 të pjesës së parë, golin që i çoi shifrat momentale të takimit në 0-2. Ky ishte ndeshja e dytë radhasi që Bekim Bala aktivizohet titullar tek Sparta e Pragës.